një forcë politike e cila është larguar me votë nga qeveria qendrore dhe nga qeveria lokale, nuk e kuptoj se me çfarë drejte vjen dhe shkatron pronën publike të qytetarëve shqiptar, të paguar me taksat e qytetarëve shqiptar, dhe e cila në secilin prej vendeve të veta nuk tregon as qytetari, as demokraci, as vlerë. Është vandalizëm dhe prishje e qartë e çdo lloj logjike, e çdo lloj ligji, e çdo lloj funksionimi. Sot në secilin prej këtyre hapave kemi parë disa njerëz të cilët nuk e durojnë dot zhvillimin e qytetit dhe janë të gatshëm që në secilin prej momenteve të marrin hunjt, të thyen pronën publike për të mos parë që ky park të kthehet dhe të funksionojë në një park për lodrash për fëmijët. Sot kanë veshur petkun e dashunorëve të pemëve, një pseudo protest e cila ka vetëm një qëllim kohë. Nuk duan zhvillimin e qytetit, sepse është prova e qartë që qyteti mund të riparohet, qyteti mund të bëhet më i mirë dhe ata nuk e bën dot, se nuk donin ta bënin, se nuk kishin në zemër interesin e qytetit. Ky, siç e shikoni, është një park i cili do të kthehet vetëm për të fëmijët. Do të jetë një park ku nuk ka asnjë interes privat, ku nuk ka asnjë lokal,